Organizata Botërore e Shëndetësisë tha se nuk ka prova që të sugjerojnë se mutacioni COVID-19-s shkakton vdekshmëri më të lartë apo simptoma më të rënda. Mutacioni u zbulua fillimisht në juglindje të Anglisë dhe më pas raste u konfirmuan edhe në Danimark, Holandë, Australi, siç bëri të ditur zyrtarja e lartë të OBSH-s, Maria Van Kerkhove. Nuk ka të dhëna që të sugjerojmë ndryshim të sjelljes së virusit, por megjithatë studime të mëtejshme po kryhen. Të dhënat paraprake sugjerojnë se varianti i ri i shfaqur fillimisht në shtator në Britaninë e Madhe përhapet më shpejt nga personi në person dhe mund të ndikojë tek saktësia e disa testeve diagnostikuese. Zyrtarja OBSH-s u kërkon shteteve të marrin të gjitha masat e mundshme për të parandaluar përhapjen e virusit dhe thotë se sa më shumë të zgjas pandemia, aq më e madhe do të jetë mundësia e mutacioneve. Ekspertët besojnë se mutacioni ka ndodhur tek ndonjë pacient me sistem të dobët imunitar që nuk ka arritur ta mposhtë virusin. Mutacionet ndodhin gjatë gjithë kohës, por ky që po alarmon autoritetet, po përhapet shumë shpejt dhe rrezikon të bëhet forma mbizotruese e virusit, edhe pse nuk ka të dhëna që të sugjerojnë se është më vdekjeprurës, duke qenë më infektues, ai mund të çojë në më shumë njerëz që kanë nevojë për trajtim spitalor.